Me kthehemi në studio dhe në pjesë do të flasim për emërimet e reja të administratës Trump. Do të diskutojmë në lidhje drejt për drejt me Skype me Ledion Krisafin, që është ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Ledion, shumë faleminderit, kënaqësi çdo herë që bisedojmë. Faleminderit shumë. Mirë, unë po nis bisedën nga kreu i ri i CIA-s, të paktën emërimi i Trump, që ka të bëjë me John Ratcliffe, një foto e tij që ka pozuar një aktivitet me shqiptarët, kanë nxitur goxha, po themi, optimizëm, se mund të ketë një qasje pro-shqiptarë. Megjithatë, politikanët në Shtetet Bashkuara pozojnë shpeshherë edhe me grupe të nacionaliteteve të ndryshme. Çfarë të presim nga Ratcliffe? Është përshkruar si një fajkua, po themi, i inteligjencës, dhe në këtë drejtim flitet për një individ me goxha eksperiencë. Është vërtet që foto e tim, duke bërë simbolin Shqiponis, ka kryuar shumë entuziasm, duhet të në paktën në Kosovë, më shumë të sa në Shqipëri. Jo vetëm ai, po në përgjithësi, bashkë me zgjedhjen e Marko Rubis, sekretari shtetit, dhe ai ka kryuar një loj entuziasmi, do shta e po një loj simpatia ndër Shqiptarët. Më shumë të sa për Shqiptarët, drejt për drejt, kam shtypjen që John Ratcliffe, po dhe të tjerët, janë zgjedhur, janë i përkasi një, le themi, spektri shumë të djathtë, shumë konservator, shumë tradicional të partisë republikane, shumë të që janë zakonisht në rast të tilla. Pra gjitha zgjedhjet që ka bërë Donald Trump për momentin e kanë qenë zgjedhje, le themi, kyçe deri diku, për jetë sekretari thesari, i cili gjithashtu është ishte i rëndësishëm, por janë persona sigurisht që thashë i përkas një krahu shumë të djathtë të Partisë Republikane, ajo që mund t'i shërbejë shqiptarëve deri diku, sëmos lidhje me Kosovën, lidhje me faktin se si John Ratcliffe ashtu edhe të tjerët janë zgjedhur, dallohen për një qasje fuqishme anti-kineze dhe anti-ruse. Pra të dyja shtetet të cilat në Ballkan mbështesin Serbinë, mbështesin politikën e Serbisë ndaj Kosovës, e kanë mbështetur drejt për drejt, qoftë edhe në Këshillin e Sigurimit, në OKB, vazhdimisht e kanë mbështetur politikën e Serbisë ndaj Kosovës, dhe fakti që kemi një, le themi, një ndryshim deri diku, jo se ata që janë për momentin janë pro Kinës dhe pro Serbisë, por po flasim për persona që kanë një të shkuar si, le themi, anti në kuptimin e mirëfillt fjalës, pra jo thjesht që marrin një qëndrim të caktuar ndaj Rusisë dhe Kinës, ose persona që shquhen për një propagandë shtatë, apo një narrativ fuqishme anti-kineze dhe anti-ruse, dhe kjo mund të shërbejë, le themi, politikës shqiptare në Ballkan, dhe e vendos deri diku, le themi, në Serbi në një lloj vështirësie, sepse problemi ka qenë që Serbia deri më sot ka arritur të luajë me shumë porta, le themi, ose ka arritur të ulet në shumë karige njëkohësisht, edhe sepse perëndimi mbi të gjitha Shtetet e Bashkuara dhe mbi gjithë kjo administratë Biden e 4 vitet e fundit, her pas here ka mbyllur një sy, ka mbyllur dy syt ndaj veprimeve që ka bërë Serbia në qendër Kosovës, por dhe në tërësinë ndaj politikës jashtme serbe, dhe fakti që po vjen një brez, thash, shumë anti-rus dhe anti-kinez mund të krijojë probleme për Serbinë, për politikën e Serbisë kaq të hapur ndaj të gjitha drejtimeve, dhe mund të jetë, thash, një brez në pushtet që mund të kërkojë Serbisë të bëjë një zgjedhje në fund fundit, se o do jetë në perëndimin, o do jetë me Rusinë dhe me Kinën. Kjo është, le themi, në vijat përgjithshme ajo që mund të shërbejë mbi të gjitha shqiptarëve me këtë administratë që është duke ardhur në pushtet, pak do vinë në pushtet 20 janar në Shtetet e Bashkuara. Ledion, ndërkohë përmendë dhe Marco Rubio, senatorin e Floridas, edhe me këtë personazh ka patur, po themi, element që kanë ngrohur DC, po themi, të gjithë ata që besojnë se rajoni duhet të ketë gjithmonë influencën e Shteteve të Bashkuara. Për shembull, në rastin e Rubios, ai ka përgëzuar marrëveshjen e njohjes së ndërsjellët mes Izraelit dhe Kosovës, fitore ndaj ekspansionit serb, e ka barazuar në një fjalim, po me fitoren, po themi, të Shtetet Bashkuara kundër komunizmit dhe nazizmit. Nga ana tjetër, Rubio ka qenë pjesë, po themi, e senatorëve që u takuan nga liderët e Kosovës në kohën kur ndryshoi mandati i forcës së sigurisë së Kosovës për ta tranzituar atë drejt një ushtrie të mirëfillt. Këto elementë janë të paktën pozitiv, se nuk po themi që Rubio do zgjohet nesër si sekretar, do vi direkt në Kosovë, por të paktën qasja e treguar në këto elemente mund të jetë diçka inkurajuese.
Po, është e vërtet, me gjithë se Rubio nuk se ka në një përvoj shumë malë në lidhje me Evropën dhe Balkanin, duke qënë se dhe vetë është me origin kubaneze, prindet të janë me origin kubaneze, ka qënë më shumë i përfshi në qështi që lidhe me Amerikën Latine, gjatë 4 viteve kërë qënë Donald Trump president, pa një farë mënyre dojtë duhet të mësoj më shumë për Evropën dhe për Balkanin, ashtu si dhe shefi Ricia sash është një brez i ri që vjen që është shumë kundër Kinës dhe kundër Rusisë, pra janë që ndrimi që... Njëtën pikpami ka dhe Rubio, apo jo, sidomos me Kinën. Kanë të idhën pikpami ndaj qofë ndaj Kinës bitë gjitha, po ndaj dhe ndaj Rusisë gjithashtu, dhe pra ndaj thashme më pare që do jenë me shumë mundësi, sepse nuk mund të ditë si do shfaqen, si do zbatojnë, le themi, këto politika në teren, por qasje e tyre është të tilë që nuk do jenë, le themi, aqë tolerantë, sa shka qenë politika Biden, thashme ndaj mënyrë se si Serbia bën politikë në jashme. Pra janë figura politike që nuk tolerojnë në i fa mënyrë, pra imponohen dhe të detyrojnë të bësh një zgjedhje, pra o do jesh me Perëndimin, o do jesh me Rusinë dhe me Kinën, dhe aq më tepër që këto moment kanë një qëndrim, sidomos ndaj Ukrainës dhe Rusisë, nuk se kanë një qëndrim, le themi, kundra Ukrainës, po ose pro përfundimit të luftës në këtë rast, por ka një qëndrim ku Evropa duhet marrë më shumë detyra ndaj luftës në Ukrainë për të fokusuar mbi gjërat e Kinës. Pra ajo që i përbashkon gjithë këto figura, qoftë Marco Rubio, qoftë shefi i CIA-s, qoftë sekretarin e mbrojtjes gjithashtu, i cili është zgjedhur nga kolegu im deri para një javë ndaj Trump. Por të gjitha ajo që përbashkon është fakti që duan të fokusohen tek Kina dhe ta identifikojnë Kinën si rivalin kryesor të Shtetet e Bashkuara, dhe ajo që ka presë është do jetë të paktën një luftë tregtare shumë e fuqishme ndaj Kinës. Do jetë një kërkesë, kam shtypin, ndaj një pjesë e madhe e vendeve evropiane që të bëjnë zgjedhje, pra do jenë me Shtetet e Bashkuara, do jetë me Kinën, dhe këtu përfshin edhe qëndrimin ndaj Serbisë. Serbia ka një marrëdhënie shumë të ngushtë me Kinën, është vendi ku Kina në Evropë në juglindore, kam shtypjen, ka investuar më shumë se kudo tjetër, dhe këta figura politike që po vinë në Shtetet e Bashkuara, thash, nuk tolerojnë. Pra, kjo është ajo që dallojnë nga administratën tanishme Biden. Qëse administratën tanishme Biden mund të mbyllë një sy herë pas here, ndaj politikave që bën Serbia apo vendet e tjera evropiane, ky brez politikanësh nuk toleron dhe mund ta detyrojë edhe Serbinë në këtë rast të zgjedhë ose do jetë pro Kinës dhe pro Rusisë, ose do jetë pro Perëndimit mbi gjithë Shtetet Bashkuara dhe edhe Bashkimit Evropian. Në këtë kënd vështrim, nga përshtymin që ajo mund të shërbejë më shumë shqiptarëve, më shumë Kosovës, nëse ditë luaj, si thuash, lojën në mënyrë të dur në këtë rast, sepse u kam shtypin që qeveria tani me Kosovës në 4 vjetë të fund nuk ka ditur ta luaj lojën ashtu siç duhet, dhe pasi se ka pasur një administrat deri diku thash që dashamirëse, qoftë ndaj Kosovës, ndaj shqiptarëve, pra nuk se ishte një administrat kundër Kosovës, dhe themi, ose pro Serbis, por duhet parë në praktikë si do sillen me këtë çështje, sepse duhet kuptojmë diçka tjetër, që sot nuk është e njëjta botë që ishte në 2016 kur erdhi për të parë Trump. Sot bota ka shumë probleme, ka dy lufta të mëdha që duhen mbyllur, është çështja e Iranit, programi bërthamor që duhet mbyllur, çështja e Vietnamit dhe Kinës gjithashtu, që duhet të arrihet një mirëkuptim ose një qendrim ndaj Kinës, pra ka shumë gjëra si thua që janë më shumë të rëndësishme sa Kosova dhe Serbia. Pra Kosova dhe Serbia në këtë kënd vështrim është çështja e fundit që mund të kenë në agendë kjo administratore që vjen. Po ajo që thashë, e precizoj, një mund të jetë shpresë për shqiptarët, është që personat, duke parë backgroundin e tyre politik, thashë, janë kthellësisht kundër Kinës dhe kundër Rusisë, dhe janë persona që nuk tolerojnë në kuptimin që të detyrojnë të zgjedhësh ose Perëndimin ose Kinën dhe Rusinë, dhe ky është problemi i madh që mund të ketë Serbia në 4 vitet e ardhshme. Ndërkohë, Redion, u duk sikur Rubio fitoi një farë balotazhi me Richard Grenell, ky fundit ka qenë goxha aktiv në rajon, në Shqipëri, në Kosovë dhe në Serbi. Në Kosovë kishte krijuar pak, po të themi, antipati për shkak të një formë të lidhjes së tij me Beogradin zyrtar, por ishte gjithashtu fakt që Grenell kishte goxha vëmendje. Në këtë sens, na gëzon apo na trishton mos promovimi i Grenellit, jo vetëm si sekretar shteti, por gjithashtu nuk pati mundësi as të mëroj në dy poste të tjera të rëndësishme, që është këshilltari për sigurinë kombëtare dhe ambasadori në Kombet e Bashkuara.
Për shqiptarët është një lajm mirë që Richard Grenell nuk është sekretar i shtetit. Kam përshtypjen që nuk besoj se mund të ketë qenë kandidat serioz, duke qenë se nuk se ka ai shumë përvojë, ka qenë ambasador në Gjermani dhe i dërguar për Ballkanin Perëndimor, pra në krahasim me Marco Rubion që ka qenë në Komisionin për Politikën e Jashtme të Shtetit Bashkuar prej shumë vitesh tashmë, është një eksperiencë më e vogël Richard Grenell. Por është një lajm mirë në kuptimin që ka pasur një lidhje gjithashtu të fortë me Beogradin, ka prej kosht paktën që kur nuk është më në pushtet administrata Trump lëviste, ishte edhe le të themi një lloj ambasadori i shëtitës nëpër Ballkan, me shpresën se mund të bëj një zyrtar i rëndësishëm në momentin që Donald Trump rikthej në pushtet. Duhet të thonë gjithashtu që gjatë kohës që ka qenë dërguar për Ballkanin Perëndimor nuk ka pasur një qasje, le të themi, dashamisë ndaj Prishtinës, por përkundërse ka pasur një qasje goxha të ashpër ndaj Prishtinës, kështu që në këtë këndvështrim nga përshtypjen më mirë jemi mirë me Marco Rubion si sekretar shteti në lidhje me Ballkanin, sepse kam përshtypjen që Grenell ishte thuash në një farë mënyrë ishte përfshirë zakonisht shumë dhe personalisht në Ballkan. Dhe persona të tillë që janë përfshirë shumë me lidhjet e personale në Ballkan arrin një pikë që nuk i shohin gjë me objektivitet. Pra duhet dikush në këtë rast ndoshta si Marco Rubio që thash nuk ka ndonjë përvojë me Ballkanin apo në përgjithësi me Europën, vjen nga një sferë tjetër nga Amerika Latine që mund t'i shohë gjëra më shumë objektivitet dhe të përqendrohet tek vijat e përgjithshme të politikës amerikane që thash janë mbi gjitha anti-ruse dhe anti-kineze. Ndërkohë që Richard Grenell me përfshirjen e tij personale në rajon, me miqtë që kishte bërë në disa vende dhe me armiqtë që kishte bërë në vende të tjera, kam përshtypjen që nuk do kishte asnjë objektivitet në mënyrën se si e zgjidhte, le të themi, se i bënte politikën e jashtme. Pros, ajo diçka tjetër që shoh në krahasim me administratën e parë Trump është që administrata e parë ka qenë pak më e shpërqendruar, si thuash, dhe Richard Grenell ishte pjesë e këtij shpërqendrimi. Pra një person që një gjë tjetër thoshte kur vinte në Tiranë, një gjë tjetër thoshte në Prishtinë, një gjë tjetër thoshte në Beograd. Ndërkohë që personat që ka zgjedhur Trump si sekretar shteti, qoftë i shefit CIA-s, qoftë edhe sekretari i mbrojtjes, janë le të themi më të qëndrueshëm në këtë kuptim, pra kanë një vijë politike të qëndrueshme dhe nuk duket se ndryshojnë ka sa herë ndryshon politika jashtme në qoftë amerikane, po dhe i përshtaten vendeve të ndryshme të Ballkanit. Kështu që në përgjithësi mendoj që fakti që Richard Grenell nuk është aty është një lajm mirë për shqiptarët dhe për Kosovën, dhe aq më tepër që duhet thënë se ka qenë në heshtje një prej promotorëve të shkëmbimit territorial mes Kosovës dhe Serbisë kur ka qenë i dërguar i Ballkanit Perëndimor, dhe fakti që nuk do jetë më në ndonjë post të rëndësishëm për momentin, paktën se nuk e dihet në vazhdim, mund ta bëjë Trumpi përsëri të dërguar për Ballkanin Perëndimor, megjithëse dyshoj se mund ndodh, por gjithsesi nuk duket se do ketë atë lloj ndikimi ose pushteti që ka pasur gjatë 4 viteve të para të Donald Trump. Ndërkohë, Ledion, njeriu më i pasur i planetit, pasuria e cilit u rrit edhe pas fitores së Trump, Elon Musk, e do të jetë gjithashtu pjesë e administratës për të reduktuar kostot e panevojshme. Si pas ti, me gjatë mediat amerikane kanë shkruar që Musk, me sa duket, mund të ketë acaruar edhe atë që quhet rrethi i ngushtë i Trumpit, gjithmonë duke referuar këtyre burimeve, disa njerëz janë shprehur në mënyrë konfidenciale që Musk sillet sikur Trumpi ka një lloj borxhi dhe e shet veten si një lloj co-president, pra një bashk presidenti, ndërkohë që sipas grupit të Trump që ka folur në kushtet e anonimatit, Trump nuk i ka borxh askujt. Si do të jetë, po themi, Musk si minister në një farë forme? Elon Musk ka mbështymin mori ato që dëshironte, sepse kishte javë paktën ose paktën muaj që ishte përfshirë në fushat dhe pikërisht i mëshonte pikërisht kësaj fakti që dëshironte një agjenci të kursente, le të themi, para të taksave paguazve amerikan. Sepse sipas ti një pjesë e madhe e parave taksave amerikane shpenzohen për gjërat padobishme, gjërat kota, dhe mund me një lloj, e themi, eficiencë më të madhe mund të kursehen një pjesë e madhe e taksave amerikane dhe të shpenzohen në drejtime më të dobishme. Dhe agjencia ti që është një agjenci e krijuar nga zero, si thua, nuk ka qenë ndonjëherë në qeverinë amerikane, quhet mos gaboj agjencia për eficiencën e qeverisë. Pra ideja ti paracakosh ka thënë ide pak më ekstremiste, ku ka thënë që rreth 90% të gjitha agjencive federale nuk janë të dobishme, është pak si tepër 90%, por duhet parë si do funksionojnë në praktikë. Kam shumë dyshim, le të themi, në rolin e ministrit Elon Musk, sepse e shoh është vërtet ajo që duket sikur është vetë një lloj personi dytë pas Trumpit, paktën kështu e mendon veten, ka filluar
përfshihet në shumë gjëra që nuk kanë lidhje fare me eficiencën e burokracisë amerikane, u përfshi me politikat e Britanisë madhe, u përfshi para dy ditësh me gjyqtarët në gjykatën e Romës. Është marrë me Shqipërinë. Po, me Shqipërinë. Pra, ka qenë pjesë e telefonatës së parë që bëri Donald Trump me Zelenski më një herë pas fitores në zgjedhje, pra duket sikur vetëm për eficiencën burokratike nuk është, pra mund të jetë është për çdo gjë tjetër, vetëm për eficiencën nuk është në këtë rast, dhe kjo do jetë një problem për për le të themi administratën Trump. Ne nuk e dimë çfarë marrëdhënie ose çfarë mendimi ka Trump për Elon Musk, por vetë Elon Musk sillet vërtet sikur është më shumë se sa në krye le të themi të një agjencie që do kursej paratë të taksave paguzuar amerikan. Pra sillet sikur është vërtet zëvendës presidenti i Shtetet Bashkuara, gjë që vetë ka thënë që nuk mund të bëhet president sepse nuk ka lindur në Shtetet Bashkuara, ka një ligj të tillë që duhet të kesh lindur në Shtetet Bashkuara, po ka lindur në Afrikën e Jugut. Afrikën e Jugut, por sillet thasi ku po bën atë që amerikanët thonë the next best thing, pra bën më atë të dytin le të themi në detyrë pas Donald Trump. Do jetë problematik në vazhdim sepse është një person që nuk ka ndonjë kufizim, nuk ka praktikisht ndonjë nevojë financiare nga administrata Trump, sepse është i mbuluar mirë le të themi në atë drejtim, dhe duket që është shumë ideologjik se shumë të tjerë. Dhe ajo që unë shoh, jo vetëm tek Elon Musk, por edhe përgjithësisht tek administrata që ka zgjedhur deri tani Donald Trump, është një administratë jashtëzakonisht ideologjike. Në idetë tyre që janë një djathtë shumë, le të them, shumë e fortë, shumë tradicionale, konservatore, dhe njëta që vlen për Elon Musk. Ai e sheh veten sikur është në një lloj misioni për të shpëtuar Amerikën nga shumë të këqija, jo vetëm nga shpenzimi i kotit parave të burokracisë amerikane, dhe do jetë një figurë pa diskutim, një figurë e vështirë për tu menaxhuar nga ana e administratës Trump. Ndërko, e prisje të komentonte për marveshën e emigrantve të Shqipërisë me Italinë, ka patur një replik së fundi dhe me presidentin Mattarella, që për hirtë vërtetës është presidenti më jetë gjatë në Itali dhe një figurë, po themi, respektuar nga palja italiane. Thelbi i rrethemi kritikës ose fjalës Elon Musk lidhet me përgjithësi me politikën migratore. Pra nuk besoj se ka pas drejtpërdrejt lidhje me gjyqtarët e Romës, por me faktin që gjyqtarët e tillë që në këndvështrimin e tij janë shumë liberal, shumë të majt, njëjtë si në shumë të tjera europiane apo në Shtetet e Bashkuara, po pengojnë një politikë që lidhet me migracionin pa lishim, sipas tij siç duket është politike drejt ose mënyrë drejt për ta zgjidhur si problem. Thashë ka filluar të përfshihet në shumë gjëra që para ca ditësh gjithashtu quajti kancelarin gjerman budalla. Dhe problemi është që ka krijuar një lloj figure me këtë mënyrë se si po bën politik, le të themi këtë moment, sepse praktikisht duke bërë politik, dhe detyrohen që qoftë shteti italian, qoftë shteti gjerman, qoftë kryeministri britanisë së madhe, detyrohen të përgjigjen dhe të futen në një lloj debati virtual në distancë, me të pavarësisht se vetë ai nuk ka asnjë post qeveritar. Dhe ky do jetë problemi i tij në momentin që vjen në pushtet administrata Trump, ai mund të vazhdojë të bëjë deklarata të tilla, por problemi është që deklarata të tilla tashmë i bën si person privat. Në momentin që është, le të themi, kryet e agjencisë federale për eficiencën e burokracisë amerikane, do i bëj deklaratat si zyrtar shtetëror amerikan. Dhe ky mund të jetë problemi më i madh që mund të ketë administrata Trump në moment, sepse nuk mund i thotë më si zyrtar amerikan budalla, le të themi, kancelarit gjerman, apo të bëj ndërhyrje për gjyqtarët e Romës ose për kryeministin britanik. Pra është një stil, kam këtu më që ai vet duhet të moderohet deri diku në momentin që pas 20 janarit. Por komentet e tij lidhen në përgjithësi me politikën migratore në të gjithë botën ose pak në perëndim, që sipas tij është e gabuar, sepse kjo është një parasysh që një prej thelbeve të fushatës që u bën në Shtetet Bashkuara, që perëndimi sipas tij, duke marrë kaq shumë emigrant nga vende jo perëndimore, pra nga vetëmos nga vende afrikane, është duke humbur identitetin e vet. Pra ky është thelbi i komentit që lidhet dhe me gjykatësit e Romës dhe me çështjen me marrëveshjen e Shqipërisë. Në qërë, Ledioni, shumë falemderit. Ishte kënaqësi. Azi është kënaqësi. Kënaqësi. Mirë miq, falemderit dhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë ritakohemi nesër si gjithë një në orën 13.